ke premtu 40-50 parqe në fush Kosovë kryetor janë vetëm 4. 40-50 ke premtu janë 4. E 4 pritet më ndërtu, do me thonë bjen 8. Ku janë 30 tjera? 8 po 8. So 40. Ja, s'do ishën në zgjedhje 8 so 40. Porku, matematika se qëtë. Porku, po, projekte nuk janë matematikë. E pëse të ishe 40? Porku, is latines edhe i bardhit, to? Është një park i rëndësishëm, edhe një park që po ndërtohet. Kur ndërtua i park edhe... i rëndësishëm? Ty në herë. Kush ty në herë? Ty në herë ndërtu. Cili? Porku is latines. Pishat e slatines janë porku... mati. Pishat e slatines. Porku is latines. Vendosja e shëtitoreve, vendosja nga bardhi madhë. Po? Ne që dy vjetë punojmë edhe i kemi edhe në dikur, sa pare kemi edhe në tritorë? Mbi 250.000 euro investime i kemi. Ajo është një park i cili do të lidhet me pjesën e Goleshit. Edhe një studim. Mpa të premtu që kemi prish do vila. Ani qëta është dhe ato? Oshtë edhe një studim. Një studim. I një kompanisë franqeze, sepse... Ndërtimet pa leje në park që a ju ki bo atë, ne? 7 janë në procedurë gjyqësore. Që i bjen kjo? Që i bjen kjo, vendos gjyqi edhe rënohen. Tjerat? Ska tjera, që të shtatë. Në ndërko, a ka treja që... Nuk ka. Kanë maru? Nësaj di unë s'ka. Shpinë e kulturës, ka zonë për shpinë e kulturës, që ki premtu në rënu? Shpinë e kulturës, deri sa nivelli nuk regulohet që është e marjes e parave, nuk mund të bëtë këtë projekt. Qka është kjo puna marjes e parave? Për çka e ki fjallin? E kam fjallin se për 2 vjetë që në marrë gati 4 milion. Kushe ka fajnë? Ka fajnë nivelli qëndror. Ka kam fajnë na. Këto mjete janë të dedikume për gjërat të komunës. Edhe këto mjete merren në procedura gjyqësore, është e vërtet. Ama niveli qendror. A keni projektin e shtëpisë kulturës? A keni shumë projektin? Ku me qu? Në qendër. Për mu financu. Jo, se kemi qu, sepse... Qysh mi marë pare? Sepse nuk i qe qo, ne kemi pas memorandumin... Ne kemi pas memorandumin për palestër. Po? Me qeverinë qendrore. Edhe ata e kanë anullue memorandumin edhe jem të e bo vetë ne. Ne kemi pas disa memorandumet të cilat janë anullues. Ski qa me qu. A ke një që asë një cent komunës si jam ka qitë vjetë, si vjetë? Qysh asë një cent? Ju lëshoj? A ke një? E ju poret e tatimeve, a i keni mbledhë që jeni doshtë? Ju poret e tatimeve që jeni doshtë? Si jo. Krejti keni? Si jo. Si jo. Jo, jo, raporti auditimit që kom lezu t'ju im pëthë që keni borgje. Po, kërë borgje, na kena... Të pa inkasume. Na gjithmon ka borgje edhe na kanë borgje. E qështu thotë dhe qeveria? Absolut, absolut. Edhe na kena borgje, burimit i kena borgje, qa me borgje? Jo, jo, qiko, janë disa gjëra ligjore. Edhe kjo ligjore? Jo, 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 jo. Me mdje tosë në borgje ligjore? Edhe me të pas dikush borgje, janë procedura administrative, procedura gjyqësore, e tjera, e tjera. Për këto janë mjete për shërbime të qytetarve. Këto është zvoglimi shërbime të qytetarve. Okej, qaj asamblejës të lutëm, mandej këtu për para. Sa i përket Parkus Latines, Parkus Latines eksiston që sa vite, një rrug, e cilja e lidhë Parkus Latines me Grabusin, po dhe me Parkun e Bardhit. Dhe Parkun e Bardhit e mojnë qytetarë. Ka pas disa dëmtime, ka qenë faqe zyrtare, sa i përket 4 parqe që tha kryetari, së është e vërtet, tani i ka ndërtu një 4 kondit lojrave. Nuk ka park, nuk ka gjelbrim, dhe kjo është e tërë. Thuhet se nuk është investue në parkun Bardhi Madhë, Slatinë e Madhe, nuk kam që bisedoj. Sepse është investue edhe vjetë, është investue edhe si vjetë, ka më investue edhe vitin e arshëm, kështu që nuk kam që bisedoj për atë qështje. E para, e dyta, ne kemi bo një park të kompleksi 300, si e këni po, është një park i mirë të kompleksi 300. Ne kemi bo një park të Bibi Homi. Por që buën edhe me asfalt, nuk buën veç me druj e me asi. I kemi vendos mbi 700 ullëse në për qytet edhe me kosha për plera e të nxajshme. Kemi vendos mbi 1500 druj. Një projekt madhur. Që ky parku me asfalt, spigona se për mu park duhet me pas gjelbër diqka. Pa than me asfalt, ashtu dhe me thonë e rëpura. A i na lullë. A i na lullë, mëre.
Park me asfalt. Shiko, e ki çe ku e kini park, çdo qyrë të vogël që kemi bote te Gjykata.